Keni gjetur një melodi dhe dëshironi të vendosni zilin e iPhone-in tuaj, çfarë do melodie që të jetë në YouTube, në TikTok, në të gjitha rrjetet sociale, atëherë mund ta përdorni për zile telefonit duke bërë këtë procedurë. Shkojmë dhe ulim tendinën këtë për të regjistruar, klikojmë këtu duke mbajtur të shkelur dhe në qoftë se këtu nuk është i kuq, pra është mirë, nuk duhet të jetë i kuq në mënyrë që mos regjistrojë zërin e jashtëm. Tani ne klikojmë një herë dhe vazhdon regjistrimi, pra regjistrojmë melodinë. Bëjmë play. Tani e ndalim regjistrimin dhe shkojmë e gjejmë videon që kemi bërë pra regjistrimin. Tani duhet ta modifikojmë videon në mënyrë që ta shkurtojmë sa më shumë. Shkojmë dhe e modifikojmë videon. Pra në qoftë se ne kemi këtë pikën pjesën bosh, duhet ta ngushtojmë pak videon. Dhe bëjmë fine. Salva video. Pra e ruajmë kështu. Tani shkojmë dhe e kthejmë në MP3 ndërmjet një faqe internetit, MP3 Converter. Gjithmonë ndërmjet iPhone-it, në videon tjetër do ju tregoj se si ta bëjmë në Android, është më thjesht me telefonat Android. Tani zgjedhim dal dispositivo, libreria foto dhe marrim këtë videon që ne kemi ruajtur muzikën, pra. Presim pak qaste në mënyrë që ta ngarkojmë. Dhe tani bëjmë converti file, pra e gjithë vështirësia që po bëjmë është për ta kthyer muzikën pra në MP3. Në qoftë se ju e keni të shkarkuar, nuk mund t'ju tregoj se si shkarkohet sepse TikTok dhe YouTube i bllokon këto tip videosh. Tani bëjmë scarica. Salva nel dispositivo. E ruajmë tek iPhone-i, pra. Apri. Keni kujdes, duhet ta ruani në iPhone. Nuk e kemi ruajtur akoma. Klikojmë këtu. Në Android është shumë më thjesht, pra ju thash. Salva file. Dhe shkojmë tek iPhone. Duhet ta ruajmë këtu, në këtë kartel. Salva. Tani e kemi ruajtur. Tani pra e hapim filin. E klikojmë. Dhe këtu bëjmë uza komisioneria, përdore si zile telefonit. Okej. Dhe tani shkojmë tek zilet e telefonit. Duhet ta seleksiononi dhe e kemi vendosur pra zilin e telefonit. Mendoj se më thjesht se kështu nuk ka.